Asni company e regjistruar offshore, asni company guac nuk do të lejohet më as të marr pjesë në prokurim, e jo më të përfitoj tendera drejt për drejt apo si nën kontraktor, apo si nën kontraktor i nën kontraktorit, apo si kompani nën, apo si kompani B, gjithë këto skema mafioze që bëhen për të fshehur faktin se shqiptarët kanë paguar 75 milion euro dhe këto para nuk dihet se ku kanë shkuar. Natyrisht që pas gjithë këtyre fakteve ju e kuptoni mirë se ku kanë shkuar dhe pse është ndërtuar kjo skemë që mos merret vesh kush është pronari dhe ku shkojnë lekët për t'i vjedhur. Ai duat përsëris edhe një herë sot kërkesën time drejtuar SPAK-ut, kryetarit SPAK-ut, prokurorit Kraja, me emër dhe mbiemër Arben Kraja, si kërkoi të daljet prononcohet publikisht në cilin stat ndodhen hetimet për aferën e inceneratorëve të Firit, të Tiranës dhe të Elbasanit. Është e pafalshme që gazetar kurajoz si rrjeti investigativ Birn apo të pa ekspozuarit.